se ju gjej miq. Jemi bashkë si çdo ditë nga e hëna në të premte nga ora 11 deri në orën 13 në programin Si në Familje. Kam mbritur në këndin ton të kuzhinës për të zbuluar menjëherë se cili do të jetë produkti i ditës së sotme. Është një ndër ato produkte ushqimore që besoj është nga më të shijshmet. Është frut ose perim, në fakt këtu ka një diskutim shumë të madh midis shkencëtarëve të ndryshëm, ata që merren me botanikën e quajnë frut në fakt, ndërsa shumë kuzhinier, nutricionist, dietolog e konsiderojnë perime, po flas për domaten. Kemi një material që na njeh shkurtimisht mbi historikun e domates dhe më pas do të rikthehemi në studio për të realizuar dy receta. Jemi rikthyer në studio ku më është bashkuar shef Daniel Topiana. Është arkitekti i recetave të ditës së sotme. Janë dy, siç ju thash pak më përpara, do të bësh një sup, Daniel? Një sup me domate. Aha. Dhe pastaj do merrem me një sallatë dhe një brusket. Bukur. Do ta nisim me një herë, unë turoj punë të mbarë, dua të di cilat janë përbërësit e recetës së parë, asaj të supës. Te receta e supës kemi bazën domate, pa, që do bëjmë me domate, është dafina dhe gjalpi që do skuqim. Dhe pastaj do përdorim pak ujë për ta zier. Pa. Pastaj normalisht përdorim dhe vaj ulliri. Që ta bëjmë, të japim dhe shijen e vajit ullirit. Do zjejm. Dhe pastaj do kal. Bravo, të gjithë procedurën në fjalë. Pra, domate, gjalp, dafin, tjetër përbërës, vaj ullirit. Pastaj do kalim në blender. Dhe do përdorim dhe panën në fund sa për dekor. Shumë bukur. Gati? Ja nisim? Gati, patjetër. Jepi. Ke përzgjedhur domatet e sallatës? Po. Është një recetë, në fakt supat me domate janë të shumë llojshme. Kjo është, nuk e di nëse është një jotja apo është një recetë që ke shijuar diku e ke provuar diku tjetër. Kjo është një recetë që unë e kam provuar, e kam bërë provë në ca restorante të tjera dhe më ka pëlqyer shumë. Dhe është një ndër recetet ku e preferoj më tepër për ta përdorë. Edhe Danieli është shumë i ri në mosh, është vetëm 24 vjeç, megjithatë ka 5 vite eksperiencë në supe si kuzhinier. Ke nisur në mosh fare të re? Po, në mosh 19 vjeçare. Në moshin 18 kam bërë shkollën. Kam bërë një kurs një vjeçar. Po mirë, tani unë jam kurioze, çfarë e nxit një djalë të ri 19 vjeçar ti përkushtohet gatimit edhe kuzhinës që e dim që është një profesion goxha i mundimshëm. Të fal shumë satisfakcion, po i lodhshëm. Të them drejtën, si fillim ishte me shumë punë qefi, mami e thonë gjithmonë fillo kuzhinën, gjithmonë në shtëpi isha dhe djali jo mi stres, për që doja të provoja gjëra të reja, nuk më pëlqenin. Doja vetëm të provoja gjëra, të bëja vetë, gatuja vetë për veten time. Dhe mami, pse jo, pse mos vazhdosh? Ta shfrytëzojmë këtë mi stres lëkun tënd. Shumë bukur. Do ta ngre pak po, temperaturën po aty, po. Pak. Dhe kështu, besoj, pasi e provove, nuk ju ndave më. Ke provuar profesionet tjera? Dhe nuk kam mend t'i ndahem. Nuk e ndër mend t'i ndahesh. Çfarë të pëlqen më shumë kur gatuan? Të them drejtën, kur unë gatuaj, jam sigur, nuk e di, në atë botën tënde je i lirë, ke drejt bësh çfarë duash, të provosh gjithçka. Dhe është një ndër arsyet që më pëlqen më tepër. Shiko, kur i servir pastaj pjatat te klientët, je kurioz të shohësh reagimin e tyre kur e provojnë? Them drejtën, një ndër gjëra që bëjmë më shpesh, është sa herë vjen kamarieri me pjatën, çfarë tha, çfarë tha. Shikoj, po jemi nga ato kuzhinierët që shef nëse kanë mbaruar klientët pjatën deri në fund. Gjithmonë. Pyet pastaj pse se hëngri ky? Gjithmonë, është një ndër dhe kamarieri vjen të thotë kët për këtë arsye, sepse e di që përgjigjja deri ishte pse se hëngri. Po nuk e merr për ters. Ja, ja, asnjëherë, asnjëherë. Gjithmonë edhe kritikat të bëjnë të ecësh përpara. Tani do përdorim dy gjethe dafine. Pra kemi shkrirë gjalpi në tigan, dhe pas i ka shkrirë i kemi shtuar dy gjethe dafine. Dafine do lëmë gjatë kohës kur edhe domatja të skuqet, tjetë përshije. Që të marrë aromë. Po. Ke copëzuar dy domate të plota. Po. Dy domate të plota dhe heqim gjithmonë të domates.
Tani, ideja që ne kemi për shefat e kuzhinës është që janë... Të shëndosht. Si domatja. Po të kesh vënë re dhe ca shefat e rinë që janë të shi. Gjithë mundohen të hanë healthy, si të thuash, të mbajnë dietë, të mbajnë, të bëjnë palestër. Ajo që unë di, në fakt, ndër arsyet kryesore pse shefat e kuzhinës janë zakonisht kaq të shëndosh, nuk ka të bëjë vetëm me faktin që duhet të provojnë her pas here, por më tepër me mbilodhjen që ka ky si profesion edhe orët e pakta që i kushtojnë gjumit. Edhe ne dimë shumë mirë që sa më pak të flem, aq më keq funksionon metabolizmi ynë. Kështu që do të thotë që ti ke arritur, edhe i vogël, ja, akoma shumë i ri, por uroj që të arrish të ruash këtë ekuilibër në jetë. Largojmë pak vajnë, po. Po skuqim domatën, e rrisim edhe pak. Do t'a kalojmë pas në blender? Po. Që të përftojmë ato kremin. Do lëmë domatën të skuqet për 2-3 minuta sa të vazhdoj të lëshojë lëngë. Pastaj do i hedhim ujë dhe do mbulojmë me kapakun. Bukur. Pastaj do merrim me pjesën e bukëve dhe i thekum në furqë që të mos na vonojnë dhatë, dhe i përdorim për pjesën e sallatës dhe i bëjmë kubike të vogla. Si mundet të kuptohet domatja pa pak bukë? Do kisha thënë djathë, po. U, ja ku që. Do përdorim dhe djathin. Cili është një ndërpërbërësit që do përdorim dhe kapëri dhe majdanozin. Shiko, tani për ty domatja është frut apo perim? Sikur dhe e the edhe ti paras, shumë qartë, shefat e kuzhinës e quajnë perim. Perim. Edhe mund të quajnë perim. Bukur. Në Shkodër, për shumë, quhet mole artë. E dje jo? Jo, këtë nuk e dje. Ne këtu e quajmë si perim. Me gjitha të, unë për shumë e konsumoj shpesh, së mos në verë, të plotë, kështu, sikur të hash një kokër mollë. Ne gjithë dhe në shpi, jemi mësuar domate, djathin dhe buka. Edhe i cik të travecë, i cik qeku. Tani edhe i cik bajolirë dhe kryzë dhe mbaroj. E, tani... Gjatë kohë se të lëmë duke zjerë këtë, mëri të presim bukë. Pse të presim bukën? Ta do bëjmë kubike krutonë, sa quen ato. Si quen? Krutonës. Krutonës? Pa. Nuk e kisha të quar. Cepet e bukës nuk dhe i përdorim. Kushta? Pse nuk të pëlqen buka e thatë? Jo, në të thekur do bëjmë këtë, por po ta bësh këtë pjesën e thekur, nuk e bën as kubikët do të, sepse janë gjitha, nuk e merat formën e drejtë, si kur e do ti. Për një çështje estetike, do me thënë. Po. Do të vendosim në një tavë? Pa. Aty. Kujdes është nëzet. Ja, mund të lëmë këtu. Ti shkoqis mirë kështu që... Pa, pa, pa. Që të hapin, sa ma shumë. Po të djegë? Ja, ja, s'ka me. Ne jemi mësuar me këto. Okej. Gati, shef. Cila është receta jo me fort? Receta ime me fort? Ta dëj hash? Mos më thua që dëshë ti... Lëri... Mën t'i lëmë këtu. Pa tjetër. Receta ime me fort, unë pa shumë preferoj shumë të bëj pasat sa më të ndryshme, pasat e fresta, pëse jo, t'i bëj... Pasat e freska kanë një lëshmëri që mund t'i bësh si duash, mund t'i mbushish me domate, diçka që të vjen në mendje ty mund ta bësh atë dhe... E zë vetë edhe brumin? Po, e bëj vetë edhe brumin.
Po kështu nga këto recetat shqiptare? Recetat shqiptare, thëmë drejten, andi nga vion, e vetëmja gjë që ka gjë bazë është vetëm mishi. Ti vjen nga Saranda, besoj. Besit se e kuptohet se unë vjen nga Veriu. Nga Saranda, mi, nuk përdoj mish, po peshk, gjithmonë. Nga cila zonë Veriut, ja? Unë vjen nga Fusharës, nëse e gjuhë në jërë. A tjetër. Eshtë andi nga Puka. Afër Pukës, po. Ka disa pejsazhe fantastika jo zonë. Dhe të jashtë zakonshme, si të thush, parë ne gjithë nga Veriu themi, ua, deti. Gjithë nga jugu thënë, ua, mali, sa bukur. Shqipëria është shumë me pasër, si me detin, si me malin. Që ka një recet tipike të zonës të ndë, ose cilat janë produktet që përdoren më shpesh? Si kur ta thesh mishi, për mos ndalim e vetëm këto. Andej, kemi edhe bëjmë edhe bërek, kemi... Nuk e di si i thënë te nga Tiranë, ne i themi flija ndej. Po flija, njohem. Ato s'mund të kenë një emër tjetër, përveç se flija. Mund të shikosh gjithmonë dilin gjithmonë poshtë pallatit aty duke bërë flinë dhe gjithë pallatit duke shikuar, "A, dvim, a bë gati?" Familja jote është këtu apo? Jo, unë nuk rri me familjen, do familjen e kam akoma ande. Një tjetër sakrificë që i duhet pa. Një shefi të ri. Kështu që ti të gatuan për vete? Unë shumicën e kohës gatuj për vete dhe për vllajin. Jam edhe me vllajin, do? Gjithmonë kër ikin në fusharë, zgatun mami. Dhe gjithmonë e kam bërë mirë. I bën kritika? Unë, apo e lavdron gjithmonë? Jo, asë një herë. Bravo. Edhe po ta këtë bërë keqë, gjithka gjithmonë nga dora nënës, është gjithmonë ushqimi preferuar. Sa djali mirë, imagino sa lumtur do jetë mami tani kur ta shohi. Të themë drejtën, mami ka qenë një ndër arsyet kryesore, pse sikur ta vazhdoja dhe guzhinën. Vërtet? Me dha një nis. Pse jo mos sa vazhdojsh, vazhdoj gjithmonë ke gatuar, ke bërë, vazhdo. Dhe gjithmonë me thënë dhe dalësh në televizor. Ja, ku ja plotësuam edhe dëshirën mamit. Dgjoj, po cila është receta që preferon mamaja jote nga duart e tua? Çfarë do që ti gatuaj unë, thotë dhe ke bërë shumë mirë, dhe po ta kem bërë keq, thotë ja, ja, s'ka shantë dhe ke bërë mirë. Pasaj pas ke ngjarë ti, asaj pas ke ngjarë, që nuk prish shefin. Tani dhe i hedhim ujë, dhe i hedhim paka shumë gjysë gotë ujë, nuk dhe i hedhim shumë ujë. Dhe dhe lëmë të mbullot në kapak, që të vazhdoj e zirë. Ja të marrë një kapak? Ja, ja, e kemi këtë. A, e këtë, bukur. Ndërko që ajo bëhet gati, ne do t'i dedikohemi salatës. Po, dhe vazhdoj me salatën, të pastrojmë një herë vendin. Shef Merakli, si që duhet. Po për shëqërin të qëllon shpesh, Daniel, dhe tuash? Për shëqërin? O, se për ndo një shoqë, i thonë këtej nga... Nga Korsa. Juglindja. E nuk themi që nuk gatuem në shpi, nuk gatuem për njerëzit tanë që kemi afër, por që jemi shumë gakuar me punë. Dhe jemi shumë private. O... Ma mbylli këtë derë, Danieli, nuk më zbuloj. Kërton sa dhe i levizim pak, që të më sërin vetëm nga lartë të tjera. Do t'i këthejmë? Po, jo, vetëm do i trazojmë. Dakord. A, shi, mua më duken si gati. Ja, dhe një minut t'i lëmë, tashi. Mund t'i lëmë dhe me furën t'fikur, që të vazhdojnë jo të digjen. Jam po t'uaj se gati. Këtë mund t'a lëmë. Tani dhe vazhdojmë me salatën, marim domatët. Na duen domatët tjerë, nuk du t'a bëjmë me këtët voglat? Mund t'a bëjmë edhe me ato. Jo, ti e di atë punë. Po më dërin janë familja domatës, sigur është një shefi madhë, unë jam në mosh një shefi voglë. Dhe po përdojmë po më dërinit. Që është shumë e bukur, në pëlqeu shumë. Si fillim t'i lajmë. Pa. Dhe përdojnë vetëm këtë rumbullakët. Kajsë, sa për një salatë, dhe në meftoj. Dhe
Dgjoj, po i ke vënë vetes objektiva për shembull ku do të dëshiroje të arrije në profesion? Më pëlqen një shprehje, por nuk e di sa do ta dal. Ha. Mos arrij asnjëherë majën, por vetëm të ngjitem lart. Aha. Se pastaj po mbritem majën, nuk e më. Nuk keq mëson më tepër. Shumë e bukur. Dhe gjithmonë të mësosh, nuk po them që do bëhem ndoshta një shef shumë i madh. Aha. Të arrij gjithçka, por që të arrij atë çfarë duan, që vetëm të hecë të mësoj për para, kjo është një dëshirë të mija. Të duhet një tas për të bërë salatën? Në marim të alem pak edhe tasin. Është do gjë e larë, është plarë, por Danieli është merakli dhe këtë e kuptuam tashmë. Ndërko, me qënë se jemi këtu, unë po përfitoj nga rasti që të bëj një falenderim për Komodita Home, që ka realizuar në ka dhënë mundësin pra që të kemi instrumentat e duhur e në të kuzhinës për të realizuar recetat që këmbejnë njëra tjetërën në këndin ton të kuzhinës. Jeshtë gati? Gati është. Dhe i pjekim shumë për arsye se do madja ka dhe atë lëngun e vetë, mm-hmm. e cila do zbus. Dhe sa me pjekur të jetë, aqë me mirë është. Sekund. I largojmë këto. Sepse unë duaj që të duket edhe çfarë ngjyre të bukur kanë marrë. Si quajtë edhe njëherë? Croutons. Croutonsat. Po është një term i huaj se unë në Shqip se kam hasur. Croutons është term crouton italian. Përdoret. Largoj unë. Së më zgjigjesh. Ja, ja. Po i presim në gjysëm. Po, në gjysëm. Mund t'i hedh një sy domates apo? Po, patjetër. Atë do lësh duke zierë, që po t'ja hapësh kapakun? Nuk e hapë. Ajo... E kuptova. Ma theme shumë delikates. Ka që të përdojnë? Të përdojnë dhe djathën e barë. Mm-hmm. Do presim kubike. Djathi dhe domatja është martesa më fatlume. Dhe më e gjata. Dhe më e gjata. Është shumë interesante që domatja është një frut ekzotik. Origjinën e ka nga Peruja dhe ka ardhur në Evropë vetëm rreth viteve 500. E shqitë unë të ashtu më sa, për a hapa vetë. Po ti mundesh, sepse e shefi, dhe përgjegjësi në mban vetë, kurse unë nuk mbaj do të përgjegjësi, pas taj po të mësua është të muaja e shef, doli e keqe, ti e ke fajnë, se hape kapakun. Do përdojmë dhe pak majdanozit, për salatën. Nuk do i përdojmë bishtat e majdanozit. Purën mund të fikësh, e? E kam fikur, shef. Majdanozit do i bim vetëm një herë, po të rish duke i rarë majdanozit kështu, do kryoj një nëzirje, dhe do nuk do ketë njët në shije. Nuk ka të freskin. Jo, nuk ka freskin e njët. Po t'i bjesh dy herë. Dhe kjo qënë ka vërtet i freskët. Dhe për këto në fakt duhet të bëmë... Dhe përdojnë pak kapëri. Mos të duhet gjë edhe ullindë. Po, edhe ullin do me duhet. Ja, ku i kemi. Dhe përdojmë edhe pak lëngun e kapërit. Kapëri ka një shije të athët. Edhe shumë të kripur. Shumë kripur dhe pak pikante. Të jep atë ndjesinë e pikantes. Këto janë ato që i gjejmë në kavanozat të vegjel dhe që janë në ujë të kripur. Po, po. Pra këto duhen, jo ato të tjere që janë të thatë, por të... Jo, mbrojtur në krip. Po i cëpzonë edhe ullinjët. Ne kemi përzjedhur këto pa fara, me gjitha të mund të jenë edhe ullinjët të zindo shta ose të tjerë. Nuk ka si lej problemi. Dëmaten edhe 2-3 minuta maksimumi do e lëmë atë. Bukur. 2 minuta. Të vazhdojmë a vashë në salatë. Djathën dhe edhim paka shumë nga fundi.
Okay. Se po t'ja edhesh që tash duke të trazuar, do coptohet. Mm-hmm. Dhe nuk do maja të kubikën e vetë. Për bukurinë, duam, a? Po, për bukurinë. Sepse edhe ne edhe mund t'a bëjmë në shtëpi, mund t'a bëjmë edhe hamë, ashtu s'ka problem. Nuk... Krutoncët dhe jedhim këtu, kaq krutoncët dhe përdojmë. Mm-hmm. Se kur ta marinojmë, edhe pomodrinit dëlqoja të lëngun e vetë dhe dhe zgusë krutoncin. Është edhe një lloj tjetër mënyre paraqitjes së brusketave, më duket, ëh? Pra ne zakonisht marrim bukën e thekim edhe pastaj shtrojmë mbi të këtë domatet e copëzuara me brusketa. Shumicën e rasteve bëhet në furrë, pjesën në furrë, por që ne sot do skuqim në tigan. Okej. Do e skuqim me gjalp dhe me hudhra. Për të dhënë dhe shijen e hudrave dhe do nuk do marr atë forcinë vet të fortë që do ketë. Nuk po të dëgjoj, më thjesht po e fantazoj. Brusketën do presim me thikën sharë. Mm-hmm. Më pëlqika edhe... Dhe dhe japim një pjesë të tjilë. Edhe bageta, buka e brusketës, më duket... Brusketa, jo shumicin e rasëve, për gjithmonë bëhet me baget. Duhet bëj një falenderim në fakt edhe për supermarket Joenën, në cilin ne mbështetemi për ditë për të marrë të gjitha produktet tona, që nga zarzavatet, frutat, perimet, deri tek ushqimet e tjera dhe produktet që përdorim këtu. Sallatën nuk po marinojmë që tashi. Okej. Për ta kemi gati sa më nga fundi. Më duhet aty. Do ta... Po, ja, tash i do marim atë. Do përdorim këto apo atë të madhin? Me thika të më dha? Nuk ka problem, sasia është vogël. Shumë bukur, atëre këna mjafton. Nuk nga përshku, po. Tash i ti mund vishë edhe ta fikesh këtë. S'ka gjë. Mund ta... Dhe, si thëllim, jo, haruam të eqim gjethet e dafines. A, okej. Pa. Mund t'i eqesh. Sepse nuk duham që ta grim gjesën e dafines, thjesht të lëshoj aromën nga të brenda. Dhe, le ta bëjmë këto sipër që të duket qartë. Ne do përdorim edhe lëngun e domates. Janë receta që mund bëhen shumë mirë edhe në shtëpi. Është duke u derdhur pak. S'ka gjë. Ja. Këtë ku do e vendosin të shumë? Këtu! Ma hipë mua. S'ka më. Okej. Okay. Jemi mësuar në kuzhinë kështu t'i bëjmë gjërat vetëm vetë. Kur na ndërhyn një dorë e dytë, se si na duhet. E ke bezdi, ha? Jo, nuk e kam. Pasaj, kur ta grim, do na duhet që ta kullojmë. Okej. Okay. Të takullojmë në mënyrë që të filtrojmë farat e domates, nëse kam betur. Farat dhe lëkurën. Edhe lëkurën. I kujdesshëm e eqen nga priza. Të takullojmë këto. Vurare që nuk e provove. Do e provoj në fund, sepse tani është vetëm domatja dhe dafina. Okej. Okay. Pasaj do i hedhim dhe kryp dhe sheqer. Ah, edhe sheqer? Sheqeri është për të heqë aciditetin e domatës. Anvisat e din.
Supa e domates është edhe e bukur për t'u parë, përveç se ka shumë e shëndetshme edhe shumë e ushqyeshme, po. Do e sisim deri në fund, sepse ne duam të heqim vetëm farat dhe pjesën e lëkurës së domatesës. Ndërsa brumi. Të që ngelin to janë lëkurat e domatesës. Pjesa tjetër do e përdorim për supën. Bukur shumë. Atë variantin që të zjejmë domatet paraprakisht dhe të qërojmë lëkurën e përdorti, apo preferon kështu të marrin edhe skuqen me... Kërë bëjmë supë domatje, nuk është shumë e nevojshme e pjesë, pasaj sepse ti vetëm e kullon të, kur ti do të përdorësh domatën për pasta, për... mund të përdorësh shumë gjërat e ndryshme, domatën ja heq blanshë, që vetë, jo? Se di unë gjonë teknika... E zjenë domatën për 10 sekonda, i bën një kryq në maj, dhe e kalen në uj me akull djerëk, bësë 10 sekonda është në uj të zjerë. Që të ndërpritet zjerëja. Dhe domatën e kete fort dhe i qëtë lëkura. Ja, dhe pakën. Dhe përdojnë në gjithë. E shtrydhëm, ja morëm gjithë esencën. E gjitha e që nga duhet ne. Okej. Besoj mjafton. Dhe shëtë dhe marim për tiganë dhe kalujem për sëri në tiganë. Marim një tiganë tjetër atër. Po, mund të afo. Cilin të preferosh? Ndezim një vatër, ndoshta pak më të madhe? Si thua, apo është okej këtu? Ndizët e madhe, se të e vogle dhe përdojnë tigan tjetër për brësketën. Për brësketën përdojnë tigan të vogle. Dhe përdojnë gjallë. Këtë variantin e... Lyrjes me gjallë të brusketave nuk e shoh shumë të përdorur, po më duket shumë interesant. Hudhen dhe shtypim, sepse duham vetëm të lëshoj aromen, të cilin dhe omarë brusketa. Zhda duhet i tigan tjetër. Një tas. Ku të vendohet do bëjmë bushi për brësketën. Bushin për brësketën do bëjmë me majdanoz, pomodorini dhe hudhër të grirë kubik shumë të imet. Okej. Nuk do përdojmë shumë, sepse do bëjmë vetëm 2 brësketa. Do me thënë në mënyrën më klasike. Vetëm domate, majdanoz dhe pak hudhër. Pa e miksuar me djatha, po? Pa e miksuar me... Djathin dhe agrim me rendën në fund. Vetëm sa për lartë. Nuk dhe ja vendosim djathin brënda. Se haruan burin, tanë domatja është grua, ja? Djathin është burin në këtë martes. Po më të rinjë, dhe grinë të imet. Dhe do evitojmë të grim gishtat. Si gjithmonë, në guzhin. Që të mos harrojmë, kemi t'i gani. Gjallë për shkri. Po merë një pjatë tjetër për të vendosur brusketat, apo jo? Po, po. Aroma që lëshën kjo është shumë e këndshme, nga hudha. Thank you.
Unë ndërko, po pizkoj, që të gjej. E ke ndezu këtë? Pa. Nuk kam nësësit. Provoj, një. Ja. Nuk të dilë me aftusëm. Nëse domatja na del shumë e hollë, kemi përdorur shumë pak domate, ne mund ta trashim i çik me gjalp dhe me pak miell. Okay. E skuqim gjalpin me pak miell dhe pastaj hedhim këtë domatën. Nëse ne nuk e kemi shumë të trashët si sup, ne nuk duam të bëjmë shumë të trash. Po, nuk duam krem domate, po, duam një sup domate. Mua më duk mirë si konsistencë. Po. Ne do e kalion shumë pak në t'i danë të shi. Dhe do t'i shtojmë tham, qumshtin? Shumë pak pana. Pana. Pasaj në fund, do e përdojmë vetëm sa për dekor. Okej. E rikujtojmë edhe njëherë shpejt e shpejt se çfarë kemi bërë deri tani për të përftuar supën. Kemi skuqur fillimisht në pak vaj me dafin domatet e grira të vogla. Kemi lënë disa minuta në tigan dhe më pas e kemi kaluar në blender. Nuk do bëjmë shumë masë, sepse dy brusketa kemi. Ja, dy brusketa kemi, edhe nuk duam edhe ti mbingarkojmë. Se ka dhe një vështirësi tjetër, jo, brusketa pastaj, që është momenti i kafshimit, që zakonisht fillojnë edhe bijen të gjitha. Kur është brusketa, nuk është e bërë në furë, është e butë, nuk do të bijen, të gamë të jonte. Po, se nuk do kërcas. Nuk do jetë shumë e fort ajo pjesa ku... E qartë. Nuk do thyet buka. Unë jam sura dhe të punën, se kam leva majë në afrë dhe gjithmonë punoj me letër dhe duke larduar. Ashtu si që duhet, në fakt. Gati aty? Ja, 10 minuta dhe dhe i heqim. Këtë mund të thikësht, është që? Ajo nuk nga duhet më. Jo. Dërgrim edhe shumë pak hudrë, dërgrim kubiket e vogla. Për brusketën. Përgjën vajnë u lirët? Nuk e di pse për mua bashkimi i hudrës me domaten më siel detin. Më duket si kur aty mungon pastaj një karkalec, ose një peshk. Dhe pak spageti, ose linguine. Po. Hudra në guzhinë është një produkt që përdoret shumë. Në gjitha guzhinët, hudre në përdoren shumë. Pavarësisht e krudët përdoret një mas vaj hudrave, një hudrë, është hudrë që bënë në vaj, dhe na duhet një lugë që ta trazojmë. Lugët i kemi këtu? Pak kri, pak piper. Majmë. Po të marë piperin ndërko. Të shi dhe i hedhim supë e skrip. Pak sheqer. Dhe pak sheqer. Për të heqer aciditetin. Pa. Shumë pak. Po të sjell dhe një pjatë tjetër për supën.
dhe kalim nga Tigani dhe dhe ishtuim shumë pak pana, për jo në Tigan me të nxe. Që të mos piqet. Se po të jetë në Tigan të i ngrot, do të pritet supa. Okay. Do të bëhet copa copa, pritet. Majmë brisketat? Kjo është për brisketat. Merë nga ana jote, po deshe. Gjyra që ka marrë nga gjalpi. Peshore, paske pasur dorën. Fix. Guzhin flitet shumë për kosën. Nuk e di nëse e ke dëgju, po kur jeni në guzhin, kur bën gjëra tepër, kjo është kosën. Nuk e kam dëgjuar në kuzhin, po e di në shtëpi. Në shtëpi është i çik më ndryshe, sepse i vërtet gjepit tënd. E vërtet. Pastrojmë pjatën. Pasaj djathin dhe ja grim lart, nuk ka problem nëse bëhet pis nga djathi. Nuk mund të themi që bëhet pis, dhe më thënë, mund të konsiderojmë si... Harmoni? Pa. Ta shi dhe vazhdojmë dhe me pjesën e salatës, që ka marrën, pa. Më dhirë këtu në reshtë parë të... Në fund dhe ja grim djathin atë. Pa. Pak vajoliri. Dhe jemi në përfundim, a? Po. Mërëm të një lukë. Dhe salata me domate të vogla. Kapëri, ullinjë. Krotonc, ose buke thekur, kubike, majdanoz, është gati. Dhe djathi bardh, vajoliri, kryp, është gati. Kjo do ishte ideale për të marrëm në plazh. Çfarë të duhet tani? Tash do provojmë supën. E hedhim edhe shumë pak kryp. Se kur t'ja edhim edhe panën, do t'a mbëlsoj pak. Do e mbëlsoj pak. Jepi. Do përdorim një lugë gjysë panë. Sepse nuk dua mas ti ike shumë gjyra supës. Do të razojmë një, si që thash supa dhe mund të të prijet, kër i hedhë panën. Tani u bëve edhe më e butë. Pa. Edhe më uniform. Edhe për herë të fundit do provojmë. Për para se të nxjerrim tek klienti që në rastin tonë janë të gjithë teleshikuesit. Po djeshë mund të provojsh edhe vetë. Po ta provoj, për para se ta nxjerrësh në pjatë. Super, fantastike. Mund të vazhdojmë. E shishme, bukur dhe ushqyeshme. Kam... Me rak të them gjithmonë? Do t'i shtojmë diçka tjetër këtu? Jo, pak pana, sa për dekor.
Asa e bukur. Të lumshin duart. Të lumshin duart, dhe shë prisha. Ta shi, si të përfundojmë dhe brusketë me një rende. Shiko, unë themë, është mirë edhe pa djathë. Edhe pa djathë? Si me ndonë ty? Më duhet e bukur edhe e shishme. Si pas dëshirës, teleshikuesit mund të shtojnë ose jo djathin. Të lumë shënduar, Daniel, isha shumë e knaqur që të kisha sot në kuzhinën e programe tonë si në familje. Edhe për mu ishte shumë një knajsi. Të mirë presim gjithmonë. Edhe të rojë shumë sukses e arrifsh aty ku ke vendosur synim vetes. Ndërkohë, unë do të lumë me një material shumë interesant, sepse me ndohet që mund të ketë mbi 10.000 varietetet të ndryshme domatesh. Ndishni insertin edhe do të vazhdojmë të jemi në programin si në familje. Kemi udhëtuar drejt Lushnjës dhe Shijakut, dy lokalitete në vendin tonë që me sa duket ka një prodhim të lartë të domates. Kemi takuar tre fermer të cilët do të na informojnë më shumë për mënyrën e kultivimit të saj dhe prodhimtarinë. I ndjekim. Duke qënë se sot në fokus të emisionit kemi domaten, një ndërbimet më të kultivuara në Shqipëri, duhet thënë, ne kemi udhëtuar drejt Shijakut, ku do të mësojmë më shumë se si kultivohet kjo domate, si ruhet apo si përgatitet gjatë procesit të kultivimit deri në momentin që vjen në tryeza tona, dhe do të mësojmë më shumë me fermerin Aristidh Tole. Zoti Tole, ju kemi shkëputur pak nga puna juaj e përditshme. Prej sa vitesh kultivoni domaten? Ne kemi 22 vjet që e kultivojmë domaten. Domate këtu në serën tonë bëhet shumë e mirë. Ne nuk përdorim nga këto pesticidet e këto gjonët që janë të dëmshme për konsumatorin, kështu që domatja them që është mjaft e mirë. Ju përmendët pak më parë serat. Dhe ne në fakt gjendemi në sera ndryshe nga ato që jemi mësuar të shohim rëndom. Janë me xhama. Sa vite kanë këto sera? Këto sera janë ndërtu në vitin 1972. 72-shin po bëjnë rreth 50 vjet që kultivohet domatja në këtë serë. Ke cilësia domatës ndoshta nuk ndryshon gjë, ndërsa ke prodhimi edhe mund ndryshoj se duke u mjell vit për vit domate, kështu që bjen edhe prodhimi, më thënë sasia, ndërsa cilësia nuk është e keqe, cilësia është shumë e mirë. Cilat janë kërkesat e tokës përpara mbjelljes kultivimit të domates? Si duhet të jetë toka, kushtet? Po, toka duhet të jetë, mos të ketë lagështinë të tepërt, edhe duhet ta plerosësh me plena, zakonisht me ple organik. Por ne i hudhim edhe plehen nga këto kimikët që shumë i fjalë DAP që janë këto, po zakonisht përdorim ple organik. Dhe cila është periudha që e kultivoni pra? Ne domaten zakonisht e mjellim nga mesi muajit janar, që e mjellim tokë në serë, dhe del nga fillimi majit. Zakonisht, fillimi majit është vila prodhimi që fillon vjelja. Dhe si kujdeseni për tokën gjatë kohës deri në përfundim të ciklit, le të themi, të vërjes së domates? Gjatë kohës ne e vadisim me pikatore, se kanë dalë edhe përkursim punë më fort, se s'ka dhe fuqi punëtore, ka edhe fuqi punëtore, kështu që edhe tokën ne e majmë mirë. Ujitja vjen, si e keni krijuar kushtin e... Çdo njeri këtu e ka bo ujitjen në veçanti. Kanë hapë puse me sondë edhe e vadisin, çdo njeri vadit pjesën e vetë. Përmendë pak më parë pjesën e fuqisë punëtore. Pse nuk e mbulon, dashka duhet ishte më shumë edhe për vetë kapacitetin, sa domate prodhohet, në këto sera konkretisht ku jemi ne tani? Po këtu, zakonisht, për një dy lymë serë mund prodhohet rreth ke 100 kuintal, 120 kuintal domate. Dhe është domate që shkon kryesisht për eksport, furnizon tregjet, brenda si funksionon? Kjo është domate kryesisht për tregun e mrenshëm. Nuk shkon eksport kjo domate. Dhe si funksionon në momentin pra që e kemi domaten të pjekur, le themi, ambalazhohet këtu, mblidhet, si është më pas procedura, itinerari? E vjelim, ne e vjelim domaten, edhe vjen tregtari, jemi lidhë me një tregtar që ka fugon, e merë dhe e qonë tregë. Ke shumica në Durrës. Durrës edhe në Tiranë shkojnë, zakonisht, po ne zakonisht e qojmë në Durrës. Duke qenë se jemi dhe në Shijak, kemi këto zonat më afër që mbulojnë edhe pjesën e furnizimit. Po, zakonisht edhe kur ka shumë, edhe Tirana merë nga domatja. Edhe e preferon shumë
Tiranë domata në Shijaku. Sa orë në ditë i kushtoni, zoti Aristid, pjesës së kujdesit, sigurisht në sera për domatë? Ne zakonisht se edhe mosha po punën e vetëshi, po ne, unë burë e gru që jemi ne, rrim deri 6 orë, 7 orë në ditë me në serë. Që në mëgjes, do të thënë? Mjes, rrim, bojmë pak pushim drek, se hajmë dhe drekën, e pasaj dalim prap nga ora 1, 1:30, 2, edhe vazhdojmë deri kur bi dili. Po, cilat janë ndoshta disa nga këshillat, apo çfarë duhet të ketë parasysh një fermer përpara se të mbjell domaten? Çfarë duhet të di me domosdoshmëri, le të themi, ku do të jetë kujdesi më i tepër? Kujdesi i herë në radhë parë duhet ke përgatitja tokës. Duhet të hull pleni, duhet të punu, të punohet mirë, zakonisht punohet me bel, bëhet dhe një frezë mrapa që të dystohet toka mirë. Këto janë përgatitjet e t'i ullë shplenin basë, po e përgatit e tokën mirë, pastaj varet nga kushtet e motit se ne jemi djelore, nuk kemi ngrafje. Kështu që do të logorisim tamilin në të peri ullë që fillon e ngraf koha. Kështu që... A ka sekretën ndoshta që duhet i dim se kur është domatja më cilësore, le themi, se ka dhe varietetet të ndryshme, zemërkau, domate tirana, ka emërtime të ndryshme, apo jo? Ka shumë domate, ne zakonisht mjellim është një loj rozalini, thojnë të shikadal këto 4-5 vjetë e funit, këte e preferon tregu mjaft, është parafërsisht si zemërkau, se është atë ngjyrë ka, edhe është e shishme, ka shije, si domate. Sekrete, s'ka sa sekrete, po e përgatitë tokën mirë, po e i bone punën, i zmetin, deri në fund, shija domatës del shumë e mirë, qose e ke pleru tokën me plena të mirë. S'ka ne. Zoti Aristid, unë ju falenderoj, sigurisht ju uroj edhe punë të mbarë. Faleminderit juve. Kënaqësi. Ne të dashur miq, ndërkohë do të udhëtojmë drejt një tjetër qyteti, do të shkojmë në Lushnjë tashmë, të shohim edhe se si kultivohet domatia pikërisht në Lushnjë. Shihemi pak më vonë. Ne kemi rreth 15 vite që kultivojmë me sera domate, trangullt, kultur dytë. Sera është prej dy dylimë shtu. Edhe me këto përmjellim. Domatja, periudhe për shtashme që mjellim dhe që kjojmë domatet hershme, është që dëndorë, 50 dore, hedhim tokë. Edhe delë pasaj në prill, fillojmë pjekën, kërkesat. Kle bazë organikun, 4 gjera që do domatja për selat, kle organik, supersfate, dape, pasaj janë to plera të dimse. Në momenti që barot cikli, ne shkullim tomaten, e pastrojmë, te punojmë, edhe i shtrojmë një loj plasmasi e djegim gjitha mikropet, të lep 20 dit të izoluar, edhe pasaj e punojmë për s'dyte dhe e mbjellim trangull. Ne me këto dy cikte punojmë, dy kultura, trangull dhe domate. Tu jemi me një domate, që jemi në ka Rozalina, është nga pjesa këtu ku ndodhemi, do me thënë. Për hapsirë kemi 6.000 metra, të kemi një domate Rozalin, është shumë e mirë. Kjo është domate Matias dhe është domate Rozalin me ngjyrën të rozë, nuk skuqe, do me thënë, nuk e ka vecen të kuqe, e ka të rozë. Është një domate mirë, unë hera parë, do me thënë, që e mbjell të lojë domate. Po, si që shikoj, nga 4, e shumë mirë, tu jemi në 4-4. Domatja, ne kemi mjellur këtë domate, kemi mjellur me 8 janar. Koha e domates, kjo është dhirë të 120 ditë, do me thënë, nga dita që mbillet, 120 ditë del në treg. Kjo është për tregun e jashëm, është dhe në porosia për jashtë. Unë nuk e di se sa është e përhapur kjo, unë hera parë që e mbillë këtë domate. Në momenti që fillon lulja, këtu duhet vesh bletët, si që shikon kemi vend bletë për mos kryur hormone. Bleta kryon vetë, po ta shikoj se sot e kam mbyllur se jam duke bërë një spërkatje, pra ndaj është mbyllur dhe nuk duket bleta, se bleta nuk e pranon kur spërkatet. Kështu që e mbyllë që në darkët një natë para, e le sot, do me thënë mbyllur, minesmet e hapë që të dali për më punë. 24 orë rri mbyllur. Spërkatja zakonisht unë e bëj momenti kur është në smunja. Bleta është më shumë për lulërinë. Siç e ke këtu po ta shikosh, lulëri shikoj çka ka bërë. Kjo po ta pickoj bleta këtë pjesë këtu, e ka një këtu këtë embrionin.
dhe këtë bën direkt kontaktin e lidhjes. Del kokra e pastër. Kjo është domate vetëm për serë. Kemi pastaj pjesën tjetër më tan, e kemi ngjyrë të kuqe, e ka emrin B43, edhe ajo ka kokër të mirë, të rrumbullakët. Pjesërisht edhe ajo mirë është, po kjo është më e hershme. Janë të dyja si domate, janë porositur, janë për eksport. Po. Kjo vjen pak më shpejt si ajo, mund të vi një javë dhe ditë, po një javë dhe ditë ka shumë vlerë për këtë pjesë, sepse vjen më përpara, 10 ditë më përpara. Në momentin që mbaron domatja, zakonisht tu mund të mbaroj në fundi majit, fillim qershorit, bëjmë një pastrim, disinfektim serës, pastaj shikojmë në qoftë se kemi porosira, zakonisht ne kastravese mjellim. Po deri tani kujtal ka dhënë. Tu me këtë serë këtu kanë prodhuar me 6 dylym, këtu ka vajtur deri 900 kujtal kastravecë.